Ardhja e 16 emigrantëve të parë afgan në kampin e Shëngjinit është pritur me protest nga një grup aktivistës të cilët zhvilluan një aksion simbolik kundër këtij vendimi. Një prej aktivistëve u shpreh se ky aksion, i cili vjen si vazhdim dhe disa protestave kundër këtij vendimi, shpreh kundërshtimin kundër mënyrës se si emigrantët po trajtohen. Ai kritikon marrëveshjen mes kryeministrit Rama dhe homologes italiane Meloni, duke theksuar se ajo ka forcuar pozitat e tyre në perëndim, pa ofruar zgjidhje reale për çështjen e emigrantëve. Ne mendojmë që ky kamp është një sken krimi që i bëhet demokracisë, është një sken krimi që u bëhet emigrantëve që vinë këtu, shqiptarëve dhe italianëve. Ky model nuk mund të jetë modeli që zgjidh çështjen e emigrantëve. Jemi të vetëdijshëm që është çështje e rëndësishme, por jo që të marrë përmasa zgjedhore dhe spektakolarizime të disa njerëzve. Kjo lloj marrëveshje nuk ka bërë asgjë veç se ka forcuar pozitën e Ramës në perëndim dhe të Melonit para elektoratit të vet. Ky është një model që nuk mund të ndiqet sepse është fundi i demokracisë perëndimore, për të cilën është luftuar dhe besuar prej vitesh. Ky është një aksion simbolik, thot aktivisti nga kampi i Shëngjinit. Ania me 16 emigrant në bord është afruar mëngjesin e sotëm drejt qytetit Bregdetar, ku më pas është ankoruar në portin e Shëngjinit. Libra u nis dy ditë më parë nga ishulli i Lampedusës që ndodhet pranë brigjeve afrikane. Ardhja sot me emigrantëve është operacioni i parë dhe pritet vijojë me grupet e tjera. Kapaciteti për momentin është 400 persona dhe deri tani ka përfunduar 70% e strukturave pritëse akomoduese përfshirë edhe logjistikën e nevojshme. Kampi është ndarë në disa seksione të veçanta ku përfshihet edhe izolimi për personat që kryen krime apo seksioni i trajtimit procedural para se të jepet apo refuzohet azili. Nëse refuzohet, emigrantët riadhësohen në vendet e tyre. Reuters e cilëson marrëveshjen për emigrantët si kontroverse, por thekson se është e para dhe e vetmja midis një vendi anëtar të BE-s dhe një vendit pa anëtarësuar në Union. Klandestinët janë që të gjithë meshkuj dhe do të qëndrojnë këtu për një muaj në pritje të verifikimit të kërkesës së tyre për azil.